Globalizimi dhe evoluimi I gjithnjë më shumë drejt shoqërive të hapura e ka bërë botën e ditëve të sotme më të prekshme nga shfaqjet e dhunshme të ekstremizmit. Sulmet terroriste të muajve të fundit në vende të ndryshme të botës kanë rritur angazhimin e të gjithë aktorëve botërorë për t'i dhënë një vend qendror edukimit me synim për t'i larguar njerëzit kryesisht të rrit nga sjelljet ekstremiste. Në një trues diskutimi mbi këtë fenomen të organizuar nga Universiteti Beder, në bashkëpunim me Unionin e Gazetarëve të Shqipërisë, koordinatori Forumit Aleancës së Qytetërimeve për Shqipërinë Besnik Mustafaj shpjegon se të gjitha lëvizjet radikale ekstremiste janë produkt I një shoqërie të hapur, ndërsa rektori Universitetit Beder Ferdinand Gjana shpreh se kultura është mjeti kryesor për t'i parandaluar ato. Nëse ne shohim se kush janë xhihadistët, gjihadistët shqiptar apo jo shqiptar që sot gjenden në Siri dhe në Irak. Janë djemë dhe vajza, janë përgjësisht në masën më të madhe në moshën 25 vjeç. Rallë gjenë 30 vjeç dhe akoma më rallë gjenë në që tjenë 20 vjeç apo më të moshuar. Pra janë rini, janë aji brez që janë pranë shkollës, janë të lidhur edhe me ligj, si thuash, me shkollën, pra I japin procesit të prevencionit, I japin një rëndësi shumë më të madhe. Duhet të pranojmë se janë produkti I një shoqërie të hapur. Vetë këtë ekzistenca e ekstremistëve është produkti I një shoqërie të hapur, në një shoqëri të mbyllë, në një shoqëri hermetike, në një shoqëri diktatoriale, totalitare, nuk ka fenomene tilla, pse? Sepse është nuk mungon liria e nevojshme që secili ta shfaq veten. Ekstremizmi I dhunshëm ofron shkatrim dhe urrejtje. Ne duhet të përgjigjemi me kulturë dhe dije. Ekstremizmi I dhunshëm promovon frikë dhe ndarje. Ne duhet të përgjigjemi me aftësi për të menduar në mënyrë kritike, me angazhime civile dhe me promovim të dialogut mes kulturave. Ta dënosh terrorin nuk mjafton. Shoqëria e hapur, edukimi, demokracia janë armët më të mira kundër çdo lloj ekstremizmi. Ministri I Mirëqenies Sociale Blendi Klosi theksoi se qeveria është duke hartuar një strategji kundër shfaqjeve ekstremiste. Terrorizmi është sot kërcënimi global kryesor, që ka si origjinë krizën ekonomike dhe varfërinë në shumë vende të botës. Shkaqjet e terrorizmit janë politike, për të destabilizuar një shoqëri, por edhe për të futur hakmarrjen në këtë shoqëri. Ne në Shqipëri do duhet prezantojmë një reformë për të siguruar që çdo I ri I këtij vendi edukohet me një mendësi të hapur ndaj botës besimeve dhe të ndryshme dhe shtigjeve të historisë. Ka disa forma se si mund të ftohet ekstremizmi I dhunshëm, ndërto dhe programe edukative kulturore, të cilat ne synojmë t'i kultivojmë sa më shumë për të bërë shembull rrezatues dhe për vende të tjera, jo vetëm në rajon. Strategjia për cilën po flasim synon të krijojmë mundësi dhe kapacitetet të shtetit dhe shoqërisë për të parandaluar radikalizmin dhe ekstremizmin e dhunshëm. Ambasadori francez në Shqipëri Bernard Fitosi vuri në dukje se Islami nuk duhet parë si pjesë e sjelljeve të dhunshme ekstremiste. Ai solli si shembull tolerancën fetare në vendin tonë, duke theksuar se ky model duhet të ndiqet edhe nga vendet e tjera. L'islam n'est pas à la Islam nuk është në themel të këtij terrorizmi. Ce n'est pas la radicalisation. Nuk është çështja tek radikalizimi I islamit, po është tek islamizimi I radikalizmit. Këto terroristë kërkojnë një pretekst, për të justifikuar dhunën e tyre, për të justifikuar abolicionizmin e vlerave të shoqërisë së sotme. Abolicioniste de la civilisation. Cohabitation. Modeli shqiptar është modeli I bashkëtesës mes kulturave, modeli dialogut mes feve të ndryshme,
modeli bashkëtesës mes komiteteve të ndryshme fetare. Dhe kjo është eksaktësisht e kundërta e asaj çfarë pretendojnë të arsyeshuajtë themelues të Shtetit Islamik, i cili nuk është as shtet dhe as islamik, qui n'est ni un état ni islamique. Notre modèle de liberté d'expression. Modeli jon i lirisë shprehjes, modeli jon i modernitetit, i qasjes kritike dhe i mikpritjes së të tjetrit, nuk është një model i përsosur dhe i përkryer. N'est pas un modèle certain. Pourquoi ce modèle? Ne duhet ta mbrojmë këtë model, jo sepse ky është një model i pazëndësueshëm, jo sepse është modeli më perfekt që ekziston, jo sepse nuk ka një model tjetër më të mirë. Por ky është modeli i on, modeli i të vërtetës kritike, i cili nëse sulmohet, nëse hidhet poshtë, nëse nuk ekziston më, bota jonë e lirisë mendimit nuk do të ekzistojë më. Merci de votre attention. Një rol të rëndësishëm në përhapjen dhe parandalimin e ekstremizmit luajnë edhe mediat me raportimin e tyre ndaj ngjarjeve apo grupeve të caktuara. Për këtë arsye, Kreu Unioni të Gazetarëve të Shqipërisë Aleksandër Çipa kërkoi rritjen e gazetarisë investigative për të evidentuar dukuritë negative të ekstremizmit. Që nevojitet një përgjegjësi deontologjike, profesionale, për të hulumtuar, për të investiguar se kush janë donatorët, nga vinë këto indulgjenca të rrezikshme për shoqërinë tonë, të cilat e rrisin shqetësimin tonë si qytetar të lirë të këtij vendi. Misionarët e këtyre indulgjencave ne si media duhet që t'i evidentojmë, t'i raportojmë në një mënyrë të tillë që të mbrojmë pikërisht këtë trashëgimi, e cila është unike ashtu siç cilësohet jo vetëm për arsye politike nga klasa jonë politike, por nga aktorët e brendshëm dhe të jashtëm të këtij vendi. Kjo është një mënyrë që ne na godet në thembrën e Akilit, aty që mund ta quajmë pjesën më themelore të integrimit të shoqërisë shqiptare në rrjetat e integrimeve europiane. Në diskutimin mbi parandalimin e ekstremizmit përmes edukimit, u mbajt një minutë heshtje në nder të viktimave të sulmeve terroriste në Francë, të ndodhura në janarin dhe nëntorin e vitit të kaluar.